Kur ka qenë hera e fundit që keni komunikuar me Ramën, Kryemadhi e tregon hapur që atëherë nuk ka patur asnjë telefonat apo takim. Monika Kryemadhi gjatë një interviste dhënë për mediat, foli edhe për Kryeministrin Edi Rama ku tregoi se kur ka qenë hera e fundit që ka komunikuar personalisht me të. Kryetaria e LSI-s tha se hera e fundit ka qenë në vitin 2015 dhe që atëherë nuk ka pasur asnjë telefonat apo takim me Ramën. Nuk e mbaj mend, pas 2015-s ka qenë fundi, ka thënë kryetaria e LSI-s.